Se nuk e di gjithkush se nonë nuk ka si nona. Nuk ka të mblome. Sot kur ta përmeni, i dashën në evlade. Po unë babë s'kom pas, krejt familjen qatë nonë kom pas. Po është na, kur i nish në gjinën, të thirë babë, e vllau. Veç kur një jetë teme, fjalën që kom këthy. I thot nonës, hajde me dalë. Se t'ja vëlloj dy herë zbona nuse. Kush nuk e dhe nonën, as Zotin nuk e dhe. Vëlloj jetën jo të mirë kur. Vëlloj qikat më duan, djemt nuk më duan që ashtë. Po unë nuk muj mi largu. A po kanë thënë emrin edhe mbiemrin, kush je, prej kahi? Unë jom i Sferkës, Halit Gjema, i Sferkës Gashi. Sa vjeçar je bac? 81. 81 vjeçar. Po. Bac i lindun e i rritun qëtu në Sferkë. Ha? I lindun edhe i rritun në Sferkë, apo? Jo, vëlloj. E i ka, e qysh? Unë, ka dek baba, më ka lënë mas motit. E, tani, nona i ka pas 2 vjetë që orë nusë. Sa atëherë, Vetë vetë je, ha? ata janë martu pleq atëherë. Vish, jepja qikën, kom jarani, haj. Atëherë, a ku koha, e kanë dasht njerin, baba jem e kish pas i djalë, për para. E kish pas dek, e jetë pa, Pa djem. pa fami, pa djem, qika po, e djem ju, e atëherë, qohet ai joni, e shkon te njën në shkollë, si thonë tash. E i thot qështu qështu Ahmet, thot jepja qikën, pasuninë e ko të mirë, një këtere kom të kale edhe, pensi kom që atje. E, ja jep, kur bëhet një matmat, leje jone, kur bëhen 2 vjetë, des baba. Se bëhet des baba? Pe gjerë, të maqëm. Sa vjeçar ai? Po një 60, 60. E, kur des, vjen babgjyshi, baba i nonës, i thot nonës, hajde me dalë. Se t'ja vëlloj 2 herë zbona nuse, do me nej qitu. E me babgjyshi me veti, e qënë atje në shkollë ta shpithu. Atëherë i kanë thonë Millanaveq. E qënë atje, e nona rrit 3 vjetë atje. Me ka në e ki nona? Me babë e me vlla, familjet babë. Mas 3 vjetë, të një orë doja, vllavi nonës, e ka nej këtu, të jëmë bone 13 vjetë. Kur jëmë bone 13 vjetë, i ka dek baba ati. Pa duhet me shku të një, e a shkoj atje, të një një metë që ashtu. Vetën e... Ata e ke pas një babgjysh të gjithon, ata e ke Jo, jo, babgjysh, babën e nonës. E këtu te baba e? Ja, këtu s'kom pas kërkon. As naj motra? Heq, motra po 3. A të martune? Të martune krejt, të mojshme. E... A ka no arë që ato me të pasaj e ko një vëllin kërë? Kush? Motra. Po, mo qysh jo. Atje këtu e kanë ditë dojën, si vllat vetin, si më kanë rritë. E, me hekia gjithë, nona më ka rënu 80 vjetë, e a dek tani. Ta shikon. Po. Dhe i sa vjetë ke jetu me vllat, me dojën? Me dojën ku më jetu 13 vjetë. Dhe mas 13 vjetë? 3 vjetë ku më nej atje. Tani doja ka nej këtu. Bashkë me dojën? Po. Ka martu doja, ka ku kujdes? Jo, martu s'më ka, po doja, kur a shkua njerë, në mas 13 vjetë, nona më ka zonë nuse. Se unë të një rritë, a më isha me punu. 13 vjetë je pas kur ka ndonë nona nuse. E, kur i kom bo, 5, asi, 18 jam martu. E, ti 13 kur i pati veç ka feju. Po. A ke pas shtirë, ba? Ha? A ke pas shtirë? Jo. Jetën? Valla jetën jo të mirë kur. Me punë, me të ka të livraj shumë, me përmen. E me ki, e të ka modhe, e s'mu isha me përthaku, e me Serbi, parezi tokës, dupla, e i vetën, jo, nuk ku mujt me jetu. A ka mujt naj, a ka një mund naj kush? A ke pas djemt mi gjallarve, mi gjallarve? Valla jo, do i kom pas ka gjatë lartë, veç shka ku mujt ve. Kom pas qef atëherë, koshna, kur i nish në gjinën, të thirë babë, E vllau. Po tash, kërkush kërkun s'pe dal. Ardhë koha, jeta ardhë e mirë shumë. Po, dashnia hu. Kena pas dashni për po. Ha? Po, ta kisha pas si vllau. Po tash p'i shoh djemt, që s'pa duan vllau. Që po ta me mena, pse ka ndryshu kohë? Nuk po duhen vllau me vllau. Tash ka ndryshu koha se veç qatë familje të vetë pe don, edhe nuk e don as nonën, as babën, as vllanë, as kojshijen. Të njerë rri shumë nëpër oda, tash veç me nejnë sa ka, se Bas, po, po thu që kur i pote 18 vjetë, A, po, a ke pas ku me nejt, shpin tonë? Vallo, shpijën teme kum pas sahi, edhe për para, baba i kish pas punë të mirë, jënë konë dhe e kanë slimot, e para shpije jemja ish konë serë, e gurit, se me rrotha, me dhëqe. E, e para shpije jemja e gurit zverë, po, unë të një meta jetim, i vetën, tu e ka molle, s'më isha me punu, nuk kum jetu mirë, se unë kum qenë me thonë kum jetu mirë. Pasi që të erdh nusja, a, a, u për, a ti krah në punë shpisë, jo me punu naj tokë, naj bashqe, naj sen. Po, po, ka punu edhe ajo, e kena punu, po ajo u smu herë. E unë, jam ko njeri që vallohi, jo që pa thumën, vi që të ka thunin me vetë, kujt keqe si kom bo, vish mirë. E mu smu gruja, me lëshu s'mojsha, e kom mojë qashtu, Se qka pa gru? në për doktor, ish kom pi zemrë likë herë, atëherë nuk, nuk kish mjek me bo operacion në zemër, të një thmi i boni 5-6, po gjithë mes, me smuje. Sot jam, sot që ta. Katër djem e katër qika i kom po. Po tash e kom veç dy djem e dy qika. Se batë sa kanë ndodhë me ata tjerë? Valloj edhe ata, joni zara puna nonës vetë, për zemra dek. Joni kështu, për smu jam në Zagreb e në Beograd e kom pas. E një qikë, edhe ajo jë lëshu gjak i deq. E tash i kom dy djem e dy qikë. Bas ma shumë ke bo mas djemve, a mas qikave? Vallohi, nuk kom dit mi do se e vlan. Vallohi, qikat më duan, djemt nuk më duan që ashtë Po unë nuk muj mi largu. Se po tu nuk dojnë djemë tash, tash ta dojnë pa ata se shprehin. Mara vallohi, shihet puna, krejt, herë. Të njerë kanë thonë, me ta këthuj djali fjallën, ma keq nuk ko. Vallohi mu nona, më ka rrit të mas moti, ka nej me mu. Pasha zote me këqyrë s'ko muj, kum pas fukaralla. Nuk ka bo sa po. Vish kur një jetë teme, fjallën që kum këthuj. Edhe e kum pas djalin smut edhe nonën. E, erë një grua ka i shive, tha, mos u mërzit, tha, nona plak, tha shisholla, dhe djali e quhet nona. Se nonë s'ka mua, djem boja pet, edhe djali a dhe, nona a qu, edhe më koj kënojë. Edhe mërzimat mu edhe, nuk kum pas në botë, si kur më ka dek nona. Se nuk e di gjithë kush, se nonë nuk ka si nona. Nona njëherë nënë muj manë barë, të lanë, në në rënë, këtë njëherë ka pas pelena, jo papersa, me alo me dorë, me i shy. E, ato janë nona, kush nuk e dhe nonën, atë zotin nuk e dhe. Që sa ka dik nona? Vallohi, po, nga 40 vjetë. Po t'je mërzit pa ta? Vallohi, jo mërzit, veç jënë kohë të mblo me. Sot, kur ta përmeni, i dashën u avlade. Po unë e babë s'kom pas, krejt familjen që atë nonën e kom pas. Edhe nonën e mirë, jo që me thonë, Po përmendet, më ka thonë. A ja mon me naj llaf, naj këshillë që ta ka dhonë? Po, po, ja mon. Nona, janë do lula, nuk o vera se mu edhe më ju gjetë. Janë do lula, të bardha, tash. E, e nuki nona i qasi lule. Ajo, veç fletë, i kish pas të bardha. E, krejt e zezë. Tha qyre bir? Tha kur të hup marrja. Se marrja i ma tana, marrja ma nërë, marrja ma burrnia. Si të vje marrë, që s'ki marrë, ti me nërë me thonë si mua, tërë pa thonë, dhe të dhanë. E, tha, që kjo lule, kur të hup marrja, bëhet e bardhë. Tash, i gjoja të lula, rrallë ka një ka një pikë të zezë. Se krejt janë zbardhu. E me qato ju bëj gjenë vebeli, që fjala nonës e vërtet. Edhe më ka thonë, vallaj more bir, ki me ble ujt me pi me pare. Vallaj, nonë, thash. Unë të besoj ty të kom nonë, po s'ma merr menja. Sot, a pe blejmë ujt, se pe paguën, më së uj, a e blejnë. Edhe më ka thonë ki me folë me gisht, sot pa foli me gisht. Vallaj që të mi ka thonë nonë. Pra për me peshu krejt, e peshon qaja e marrë, që ja hup marrë. Kur nuk ki marrë, ti s'ki kurgjo. Pse ka hup respekti i fëmijëve ndaj prindit? A? Respekti i fëmijëve ndaj prindit, pse ka hup? Respekti i primit, i, i, fëmi, i, i fëmijës nga të prindit nuk i hup kurrë. Po i babës e i nonës, i vllaut, i ka hup i babës e i nonës. Pse ba? Kanë marrë mas fëmijëve, mas kojte, kanë thonë plesht, se unë kum ne edhe në përvëz ashtu. Kanë thonë plesht, Ramadan Shabani, a ko nëtë, a ko plak i Kosovë, në të e këni një zonë. Edhe, janë orë shokët me thirë, me shku në Marim. Kanë orë me thirë me shku në Marim, i ka, a janë orë në kullë. Ka thonë, a pa vjet ti, A unë, unë pa rri. Tha, më nash si unë s'pa shkoj, ma tha si pa shkoj. Shok, tha, po ka këmi ka bu, kjo ka ka tranu, tha, e qysh, tha, kush dry për Ramazan, tha me konë fole, tha me kojë. Tha me orë kojë, tha, ma hu burrnia, burrnia dhe kojtja, bash nuk shkoj. As njerëzimi e kojta bash nuk shkojnë. Kush ka njerëzim, duhet me hup kojtën. Duhet me punu e me gjallnu, po jo me këqyrë, me vjedhë, me rrejte, me bo sene të këqija. Po me ru njerë. Që martove, a, a mujte me përmirësu jetën, ja nis me punu? Vallaj punojsha, po jetesë të mirë s'ku mujtë me bo. Se Serbia, pare e zitu këtë nen, u duke me lo, pare... Me e marrë, qa ki punu? Me gjohë me tu. Veç me bujqësi? Veç me bujqësi. Edhe më ka ardhë reni, të një kum pak ko pak mjeshtërie, nër mje punëve. E kështë i punu, S'po muj me thonë, se po më vjen zor, veç të vllaznit tonë qetër fe. Se unë, musliman e katolik, unë nuk thom, po thom vllaznim. Se nuk duhet me pas dallim pi komi. E kum punu unë me do shok të një katolik. Të një ati i pëlqeva fort. Edhe ai më tha, hajde në Zvicër. E vallaj nuk jem shku, sot puna nonës, si nona kish hup të rritë me për mu, edhe me nej pa mu. E kum hek këtë. Me pa shku në Zvicër, me pa kushtet i kishe po bile pak ma mirë. Po i kisha bo shumë, sa i shoki jem, ka pas bo, sa do miliarder, Ma, ma i forti, Muhamet Sadiki, bashkë me të jena ku, aja shku, unë s'jam shku, se nuk ku mujt me ja kthy shpinën nonës, se ka nej me mu të më të. Vajtë s'ka shti fëmijë, ke martu, që ka të dhe djalë? Vallaj jo. Unë, një djalë e kom të martu, njoni hala o pa martu, Qikat janë të martune dyja, jona o jashtë, edhe bile edhe qikën e ka doktor rritë, e jona është këtu. Sënë ato. Për cilën qikë je mërzit ma s'forti kur e ke dhënë? Wallahi, kur s'jom mërzit kur i kom bo. Veç kur më kanë dhe. Se Perënia ka thonë, edhe kjo është traditë, mu qika është e huja. Evladi yti po, po me ty s'un jeton. Veç mu mërzit, si ta gjonë dishka, e mos me pas probleme. E telashe. Ha? Qa ndodhi që të vdishin dy qika? Vallahi, jona a kon e vogël, e jona a kon që të në vëlljakë shkune. E, unë e ajo qikë, ka lonë shemëll, se dhe përmenin vëlljaki, Shqipe ja ka pas emnin. Edhe djemtë e Londrës, Më përqofin, sot, e vitë unë shkaj te ta, e vjehrra saj, ka mej te vorri aty, kush e di sa se e ka shpijën nga që aty, tha, edhe më ka thonë, tha, unë, a shku gruja jem, a ku gjallë atëherë, a shku, aty kur a dek qika, a sa i bike munim, kjo a ku e forë, ka bon sabër, Tha Zuf, tha he, tha pse pa të bje munim, tha qyre, kjo a ko qika jote, po a ko jeta jeme, që kur fjalën s'ma ka kthy. E, me mujtë njeri, më nderu o mirë. Nderë me po. Mi tana o nderë. Çfarë këshille bacë jau kishe dhonë krejt atyve? Ha? Çfarë këshille jau kishe dhonë trive sot? Unë trive ju kisha dhonë me dashtë shoq e shoqe. Edhe me pas dashni, edhe mos me lu, me ftyrë të huj, me morë femnën me bojtë tri dit, e me lshu e me ja morë ftyrën. Sa tash po ndodhin si sa? Ha? Tash po ndodhin qëto, a? Po edhe fort, jo shë jo pak. Edhe mi respektu prindrit, domethënë. Po, edhe qyre, aj, e kish pas rrit një djalë, një mixhë i veti. Edhe, kur u martu, tash pe lypin denë tonë, kërkush s'rri bashkë. Kur u martu, i tha gruës, tha fisnike, na s'un jetojmë me këta, na jem tre rob. Veç nonën e kish pas, edhe motrat, ato motrat shkojnë. Tha na jem tre rob, këta 30 e kem pasuninë për gjymë. Se këtu njëherë, vllazni ju ka ro, djem bon sa do. E, tha, pa do, aja tha ju. Aja tha po, tha po, pa do. Ky kur u çu n'sabah, tha mi çu në shpi t'vet se nuk o për mu kjo. Kur e mur qetrën, tha, di për shka kom çu atë gru? Vallaj, tha, nuk e di. Tha, më tha, i ke me nej me këta. Tha, ja, për shumë edhe mu. Tha, pse? Tha, unë nuk muj me dalë me jo dhonë hollë kërë xhevap, se atëherë në konë femnat e mshelta. Tha, me jo dhonë xhevap, Me thonë, tha, nuk o këtu, o këtu, tha, edhe ato e ka mojtë e kanë me i bashkë, të një ndo, kur janë bo djemë. E tash, kërkush nuk rri bashkë. Veç me gru të vetë, ko që e me ko, as s'e do nonën, as babën, as kojshinë. Tash veç me ra dhe ka dashë me se kojshit veç në sakak, se s'un i sheh. E qysh e? Veç ma mirë, ma shumë dashni, po thu që ka pas të njëherë se sa së. Bashkësi ka pas të njëherë, gjithë këna nej bashkë. Edhe të ka dashë nipi e daja e vllave, tash që një ditë më veti një plak. Kur si me që maj tha, ty pa të thojnë këtu që pa din, tha, do me të vetë dishka. Tha çfarë, tha Rifat Berisha, tha, aj, Tahir Berisha, tha, aj më ka qëllu, thana, tha është dyve po, e një ju. Tha, qysh unë doj pleqni, e ti po dhe me kesh Tahir Berisha. Tha shpo, Tha pse? Thash Tahir Berisha, që ka thonë, kur të lexo gazetën, gjyshja, kem liri. Thash, ajo doli. Që ka thonë, kur të bëhet femna jonë ambasadore, kem liri. Thash, ajo doli. Që ka thonë, ta dojmë shoqe shoqin, se s'po dojmë. Thash, atëherë këna dhashtë pak, e tash e ma dha dorën ai plak. Tha, unë dorën se e qëllova. E me mujtë e me dashtë shoqe shoqin, me pas nder, me pas besë, me pas ftyrë, se vallahi nuk bon me ia marrë ftyrën dikuj, me lëshua, me lëshua, këqyre mirë, edhe ma su kalim.